Përshëndetje, mirëmëngjes ditë të shikuesve, mirë se vini në transmetim drejt për drejt në Raport Televizion. Nisim mëngjesin e sotëm dhe këtë javë emisionin Shtypi ditës dhe ju. Do të nisim parë me titullat e gazetave për ditën e 9 dhe datën 22 tetor 2018. Do të nisim me Panorama. Kemi në ekran gazetën Panorama, lista zyrtare e ATP-s kompensimi ndryshon afati për 11.000 pronar. Agjencia e pronave publikon listën e 470 pronarëve që duhet plotësojnë dosjen për të përfituar kompensim financiar, dokumentet që duhen në faqet 8 dhe 9. Korrupsion në burgje dhe tetërsim pronash pranga ish deputetëve të Partisë Socialiste Çuko Endoka. Arrestohet ish drejtori burgjeve Ryshfet për transferimin e të dënuarit. Në foto janë Arben Çuko dhe Arben Ndoka. Helena Kadare rëfen planin e ratisjes në vitin 83. Ismaili tha që Enveri do të vdes nga dëshpërimi. Shkrimtarja dhe përkthyesja tregon jetën e saj në krati Ismail Kadares, kur u distancua me dritroa gollin. E lezoni në faqet 18-19 në fotoja një Ismail dhe Helena Kadare në vitet 80. Renea në kërkim të Balilit, Lul Berisha i shpëton arestimit, pranga për drogë vëllezërve në Shijak. Patozi i humb, bojkoti gjatë qadrës, Topalli dhe Bode fitojnë rogat. Pronari lokalit, vrasjet e kish bloku në pranga edhe Popesku, pse akuzot në faqen 11. Fletë ndryqim Gjepa, delegacioni i Minarolit, filmi mëj mirë në festivalin e Varshavës. Në qojmë së fundmi edhe opinionet e ditës sotme, nga Gron Gjekmarka i mundet zoni nga konferenca islamike tek Erdoanit plot në faqen 15. Opinion nga Esmeralda Golli, mjedisi universitar shqiptar për të i qështje së numrave, dhe së fundmi me liber në klab fitnessi nga Adriatic Kelmendi, më lezoni po në faqen 15. Faqet 14 dhe 15 i lezoni 3 opinionet e ditë sot me nga zedën Panorama, ne përfunduan faqen e parë në këtë të përdiqme. Do të kalojmë tek e radhës, gjejmë gazetën Mapo. Do të jemi me kryartikullin së pari, pra me zhvillimin më të rëndësishëm, e djela arestime shpranga ish deputet Vendoka dhe Çuko, operacion i gjerë antikrim. Arestohet nga efektiv dhe Reneas ish deputeti Partisë Socialiste Vendoka bashkë me vllain e tij për akuzën e tjetërsimit të pronave në qarkun e Lezhës dhe ish deputeti Socialiste Arben Çuko për akuzën e korupcionit pasiv. Rama reagon nga Twitter, dita e prangave vjoj me arestime dhe urdhër arreste për krerët e krimit dhe të drogës në gjithë vendin, në qeli kreju familjes Avdyli në Shijak, operacion për kapjen e Kelmend Balilit dhe të Lulzim Berishës, e lezoni në faqen 3, gjitha këto zhvillime që shoqërojnë edhe me një foto. Rubrika Out of Box nga Enton Palushi, qëfar efekti do të ketë para kalimi me pranga i Arben Ndokës. Në mbar vendin ka njësër një valë rëstimesh, por suksesi saj nuk varë nga përpjekja për të apareqitur gjithë shka si PR. Vetingu, ekspertët e drejtësisë, politika kërkon të vonojnë ngritjen e SPAK. Sezoni 2 i vetingut po vazhdon me ritme nga dalta, për gjatë këtyre 2 muajve kanë dalë në seancat gjimore vetëm 5 gjyqtarë dhe prokuror e lezoni në faqen 4. Ne do të mbetemi tek Mapo me tjera zhvillime, vrasje në blok prangose të Redi Popesku, fshehu armën e Martinajt. Policia Tiranës arrestoi pronarin e lokalit ku ndodhi ngjarja, Redi Popesku, 40 vjeç, i cili gjatë kësaj kohe është shpëtuar edhe si dëshmitar okular. Ai u prangos për dyshimet se ka kryer veprime që pengonin zbulimin e zvërtetës. Opozita Toka e Gardës i shtohet liçenit, Partia Demokratike, Plan Mafioz i Ramës dhe Veliajt. PD akuzon Bashkinë e Tiranës për betonizim të parkut kombëtar pranë liçenit artificial. Jamar Bërmaltezi tha se trojet të Garda Republikës përgatiten të betonohen, reagon edhe Veliaj. Koment nga Gjevair Njeqari, aeroporti i Vlorës sësht prioritet ekonomik kombëtar. Nga Spartak Njela mund lezoni turp kombëtar, media shqiptare të paguara nga Athina. Edirali ditës nga Ervisi Ljazaj sot më të titullin Marveshja emrit të Macedonisë si filimi i një politike perëndimore në rajon të plot mund të lezoni në faqen 7. Ishte gjithë qka dhe nga zetën Mapo. Do të kemi mundësi që të në pas dhe këtë të përdiqme për të parë gazetën tema. Së parë do të jemi me kryertiulli në foto janë Arben Çuko dhe Arben Ndoka.
Dysh deputet Partisë Socialiste në Pranga, Çuku akuza për rishfet, ndoka grup me frokun në Lezhë, Rama, jemi në kraun e drejtësisë PD-LSI të pakënaqur në faqet 4 dhe 5. Velia i përgjigjet dhëndrit Berishës, zona e gardës u shkon qytetarve, partia demokratike këto lokma i ka pas prenotuar për kunetrit e vjehrit. Në atë arrestimesh në Shqipëri, Kelmend Balili dhe Lul Berisha rrethohen në Saran dhe Durrës, arrestohet bosi drogës së Shijakut. Çfarë ndodhi në kanalin e Korfuzit më 22 tetor të vitit 1946 dhe pse incidenti i madh që tronditi marrëdhëniet mes Greqisë dhe Shqipërisë? Braçe, pra Erion Braçe, deputet i Partisë Socialiste, propozon dy projekt ligje për pronësinë e tokës kush përfiton. Antena brënda familjes, jarri del zot Lulit për financimet ruse, zoti nuk të dënon dyherë për një gabim. Arestimet e bujshme, manjani lësë i bën ironi, peshq të ngordur, mundi lexoni në faqet 6 dhe 7. Mero bazë shkruan financimet greke, janë korupcion, jo konspiracion, të plot e lexoni në faqen 8. Nga Envero Belli, kene mund të lexoni, vazhdo në urejtja gjukata serbe, siptar është fjalë fyese. Artura Jazi shkruan inspektorët e Partisë Demokratike babalet dhe sigurimsat e shtetit. Dhe së fundmi nga Flogërt Muça, kene mund të lexoni, Lezhë dhe diferenca e madhe pozit-opozit. Këto ishin detajet edhe në numrin e ditës së hënë në gazetën Tema. Do të shmendosëm i tek shekulli. E kemi edhe këtët përdiqme në ekran. Në Pranga ishtë drejtori burgjeve Çuko dhe ishtë deputeti Arben Ndoka. Arben Çuko merte para për leje dhe transferime, Ndoka ishte nënhetim për falsifikime pronash në Lezhë dhe Kurbin. Projekt ligji tapit e tokave referenc viti 1991 i meret ati që nuk e ka përdorur. Dokumenti Greqia 15 milion euro për gazetarë dhe politikanët, publikohet shkresë e zbuluar nga gazetari Dimitris Takis, lista e fondit sekret me zërat që janë paguar, mund e lezoni në faqet 12 dhe 13. Koment nga Shezai Rokaj, krize e sot me shoqërisë shqiptare të dijes. Gjinushi KQZ të departizohet për SPD, po e zvarisin. Në intervist për gazetën Shekulli, kryetari PSD Skënder Gjinushi shpreh shqetësimin për një ndërhyrje politike që reforma të shtyhet. Redi Popesku vrasjet tek ish bloku në qeli pronari lokalit për fshehje të dhënash. Ndihemi edhe me disa zhvillimet tjera. Operacioni laboratori heroinës në Hasë arrestohet tregtari turk. Kristina Vasa, ambasadore e Francës, s'ka negociata nëse nuk kryeni detyrat. Diplomati u bën apel dy partive politike që të kryejnë reformat e rekomanduara nga Këshilli Evropian në qershor. Trafik heroine, policia kap të fortet e Shijakut, shpëton Lul Berisha, lexoni në faqen 11. Përfunduam dhe gazetën Shekulli. Zhvendosemi tek Dita, kryeartikulli vjen nga Viktor Malaj në gazetën Dita se përket numrit të ditës së hënë. Do ta shohim me detaje për çfarë bën fjalë. Dashnorët e gënjeshtrave dhe sekserët e shpifjeve. Ky vjen si kryeartikull, ne shohim detajet. Analizë për debatin mbi propozimin e kryeministrit për shpifjen, pse nismë është e panevojshme dhe ata që kundërshtojnë janë sharlatan. Në një shoqëri ku gëzojnë të njëjtin status si e vërteta edhe gënjeshtra, virtyti dhe vesi, e drejta dhe padrejtësia, fakti dhe trillimi, ngjarja dhe sajesa, jo vetëm nuk mund të jetë një shoqëri demokratike, por ajo nuk është as humane. Ata që përtasin gjithë ditën për lirin dhe shesin gënjeshtra, që hiqen si kalorës të zvërtetës, por janë fabrikues shpifjesh, ata i kanë me hile popullit, atdhejut dhe sistemit demokratik, mund të lexoni në faqet 2 dhe 3. Në Brëndësi, portretet e Skënderbeut Niko Engonopoulos nga Mojkom Zeqo. Nga foto toti mund lexoni Labova e Madhe dhe Laboviti me Trivare. Ekskluzive intervista Spartak Braho, apologjia e gazetedes për krimit e Berishës dhe të Shikut. Korupcioni dhe pronat pranga dysh deputetve të Partisë Socialiste, ish drejtori burgjeve Erben Çuko akuzohet për marje e rishfetin nga të burgosurit Erben Doka, akuzohet për tjetërsim pronash në Lezhë. Nga Bedri Islami më lezonit, çfarë kërkon ministri jashtëm turk në Balkan.
Nga Erben Duka, Shqiponjat do fluturojnë dhe Zhapint do zvariten. Me rë bazë shkruan financimet greke, janë korupcion, jo konspiracion, mundi lezoni në faqen 8. Përfunduam dhe gazetën Dita. Në pas edhe këtët përdiqme, do të shohim gazetën Nacional në këto momente. Do të kemi edhe gazetën Nacional, është një gazetë javore, letrare dhe kulturore. Del njerë një avë dhe shohim gjithdo të tënë. Ekziston një listë detajuar e llogarive dhe emrave pritës të këtyre parave. Top Channel, Greqia financon me fonde sekrete, portale në Shqipëri. Shaban Murati, një kërkuesi pashoqi i mendimit diplomatik shqiptar, promovohet kalvari diplomatik i shtetit Kosovës. Kerry Hopper, amerikanja që flet dhe shkruan shqip, promovon librin në New York, shoqata e shkrimtarëve shqiptar në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Editorialet pa lirinë e shtypit, konsolidimi i demokracisë është një ndër zbrazët nga doktor Elias Biberaj, që është drejtor i drejtorisë së Eurazisë në zërin e Amerikës. Ushtria e Kosovës do të jetë faktor i rëndësishëm në rajon nga Herri Bajraktari. Rovena Vata, vullneti fort, Chelsea suksese vetmia. Blenda Velia, i arritjet ndërkombëtare të një të reje shqiptare. Promovojnë në Selanik tre librat shqiptares Kristina Demiri, Deutsche. Në brëndësi mund të zoni lirika nga Goethe, përkthyer nga gjermanishtja Prizren Buçpapaj, proza poetike, Gjela me trupa derash, Krushku, Gjurmë resh, është një poezi nga Eriola Paja, shkrimtari, kompozitori dhe këngëtari emblematik Ilir Shaqiri, lezoni në faqen 23. Ky është numri i kësaj jave i gazetës Nacional. Ne zhvendosemi tek Telegraf në këto momente, do të kemi mundësi që të njemi edhe me zhvillimet në këtët përditshme. Grekët, miliona medjave për të përhapur helm tek shqiptarët, blerja medjave dhe shoqërisë civile në këmbim të heshtjes për marrëveshjen e detit. Gjykatën kushtetuese, sulmi ndaj presidentit dhe adhetarëve është tradhtia më e madhe që i bëhet kombit. Ish drejtori i VOA-s për Eurazin, Frank Shkreli, hetimet nga Kongët e Bashkuara për vrasjen e gazetarit saudit Jamal Khashoggi. Kryebashkiaku i përgjigjet kryeministrit, Mziu Kamza, është një kantier ndërtimi, deputetja plagjetur nga tron rrugët nacionale me ato të bashkisë. Berati 322 dëshmorëve të lanç, sot 74 vjetori i qeverisë së parë demokratike, si u kthye qyteti Muze në kryeqytetin e parë të lirisë. Drejtësi apo gjueti, goditjen dhe ish deputetve socialist Çuko dhe Ndoka, strategji për të tërhequr vëmendjen nga milionat që Sorosi dhe Grekët dhanë për mediat dhe marrëveshjen e detit, ja reagimet politike. Sociale dhe ekonomi me 5.000 euro je fitues në Akademinë e Policisë. Ja si undator të efitimeve në ekonominë shqiptare, Hetim Ahmetajt dhe firmës që mori 178 milion euro, mundi lezoni në faqet 3, 6 dhe 9. Fanoli hap një sytë kur bisedoni apo lidheni me Grekët se ata janë pasardhësit të Odiseut që përhapin vetëm helm. Sami Fraçëri, shqiptar i vërtet, është ai që ka mundi dhe zemën shqiptare që përpiqet të mbrojë gjuhën dhe dhënën e vet, ishin pjesë nga kryeartikulli. Si e munda Ramizi në shtëpinë e partisë, arkiv, rëfimi Frank Kroqit, unë inxhinieri që fitova në zgjedhjet e para pluraliste me shefin e komunistëve, indignata dhe shkarkimi nga PD-ja se nuk firmosa konçensionin e minierave. Enea Cenko, nisma vazhdon, takimi me fëmijët jetim, pjesë e aktiviteteve të bëjmë sa më shumë njerëz lumtur. Mozaik dhe aktualitet, Evdal Nuri, mirë administratës, por varfëris, si do e bësh, Kristo Mërtiri, çobani 80 vjeçar në Kuqin e Labris. Manastir Liu, vallëzim për jetën, mesazh kundër kancerit, Bashkim Sulqe, lam të mira për mësuesin e palodhur, Lambi Hila. Mjekësi, diagnostikimi në kohë i tumorit, kush duhet të bëj mamografi, ja simptomat koronare të zemrës. Opinion dhe komendet e ditës nga që ma lame mund lezoni, Niko Skocia se akuzon dhe demaskon politikën greke ndaj Shqipëris. Gëzim Zilja ndodhë që fluturon edhe një pat e pjekur. Nga Rian Galdini mund lezoni, Shqipëria po kalon në epokën e të patësipërve, e lezonit plot në faqen 5. Ishen gjitha detajet edhe nga Gazetën Telegraf.
Do zhvendosim së fundmi tek panorama sport, për të marrë edhe zhvillimet sportive të ditës, kemi në ekran krye artikullin. Partizani bën ligjin, Skënderbeu nuk i ndahet, të kusht mundin luftëtarin mes polemikave të Lushit tani e kanë radhën korçarët. Kamza shpërdoron pa fund, Oto, Gjon dhe Bregu bëjnë me kra kampionët nga faqja 2 deri në faqen 5. Kuksi, Gjici, jemi për titull, pa kult na prishi ekipin. Opinion nga Yli Aga, Tirana me memën kërkon kthim në identitet. Kategoria 2, Tërbuni e Shkumbini në krye, Delvina fiton derbin. U 17 dhe u 19, Shkëndia thyen të kujsht, Bindin Teuta dhe Flamurtari. Flamurtari Tirana një duel shpresë në Vlorë, Mema debuton kundër Dajës, u anjo sekretet rivalve më kënaqe dhe barazimi. Kategoria superiore pra java e 9 janë luajtur Kastrioti Kuksi 1-2, Laçi Teuta 0-3, djen luajtur Skënderbeu Kamza 2-0, Partizani Luftëtari 2-1 dhe sot luhet Flamurtari Tirana në orën 18. Legionarët shkëlqen Uzuni gol dhe asist kundër Hajdukut. Kalojmë edhe tek një zhvillim nga arena ndërkombëtare që ka të bëjë me Serie A, triumfon Interi, Icardi vrasës i Milanit Donnarumma për Laraska, lezoni faqe 18 deri në faqe 21. Edhe në foto është moment nga ndeshja Inter Milan 1-0, Icardi feston golin në minutën e 92. Ishte gjithçka në panorama sport dhe kjo ishte gjithë pasqyra shtypit për ditën e sotme. Jemi në studio, vjen transmetimin e drejtë për drejtë, është kohë dhe momenti që të nisë komunikimin së bashku në përmjet telefonave, temës së ditës, komenteve në Facebook. Dita djeshme në fakt, gjithë e keni ndjekur, ka qenë një ediel arrestimesh, janë arrestuar dy deputet partisë socialiste, Arben Çuko, edhe ish drejtori përgjithshëm i burgjeve, akuzohet për rushfet për korrupsion, ndërsa Arben Ndoka, ish deputeti partisë socialiste në qarkun e Lezhës, akuzohet për tjetërsim të pronave. Po ashtu ka pasur operacione masive në fakt për kapjen e grupeve kriminale, është arrestuar një grup kriminal në Shijak dhe ka pasur kërkime edhe për dy personazhe të tjerë të njohur në fakt si Klement Balili dhe Lul Berisha. Ju pyesim gjatë ditës sot me arrestimet e bujshme, a mendoni se po goditet krimi dhe korrupsioni në nivele të larta? Për këtë duam mendim gjatë ditës sot me përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Për shajt ako të jemi shdi që problemeve që i ponodhin të për dit, duhet të me nejmi në tim, për arrestim në atyre dy, ishë deputet dhe të partijë socialiste, një ishë drejtor burgu dhe tjetë kërëtor komunë o partijë kua tje ku ishë, ato vjanë një, janë një shashkë radhë shpërson që jemi të luftu e krimin, jemi të luftu e korruptuamit, jemi të luftu e për të ba rënda, për të ba qëtësie, për të ba drejtësi, po këta janë vetëm sa për të kaluar radhën, sepse për dhe sa tjenë koka që në kryet vendit qilt e kanë tradhëtu poplin shqiptarë që ishë nëzë dhe njëshën e dherim sot, në gjdo farë loj mënyrë e kanë tradhëtu e bashkë më ndërkomtarë, ja kanë vu kamën fytë këti populli, e mua bashkë me të, më që jam një qokë populli thjesht. Po që ka mund që jo lajim flitet me gjithë ato miliona që në shpërdërua këte i poshtë e lërë, që flitet me gjithë ato miliona që fa investojnë shtetet e botës për të shkatruar Shqiprinë, për të marë gjithë shka, për të afutë në dorë në gjitha anë, me gjitha formën, me gjitha mënyrët, dhe populli shqiptarë hanë buk e kryp dhe buk pak me kryp. Dhe besa dhe buke kryp ka familje që nuk ka ku ti marrën dhe ku ti këtë shigurume, sepse nuk ka ashtë roga, ashtë punë, ashtë sigurija, ashtë kur jo më i tokë. Po që ka mundësi këta njerë që nuk ka për të ashtë një nga këta drejtuosit e mlaj, që nuk u fut një mburë nga këta që shriti venin, që shriti shqiptarë. Pra, shiko, të të them diçka, letemi ju thoni që këta dy ishtë deputetët dje, apo dhe i grupi kriminal që arestua, nuk u esan peshqit e mëdhenjë? Po është nga peshku i malaburi dhe ta i këfa, dakor, a i ka vjedhë, u jëmë dakor që a i ka përvesua diska se nuk e kanë arrestu këtë, që shkandon njëzit komplet menë që nga ta që e bojnë të detyrë, por ajo është një gjonë shumë e vogël nga këtë tjera. E guptova, e guptova. Nga këta që drejtojnë shtetin që kanë drejtuar shtetin që 27-8 vite, nuk është në gjonë, a është që kur puna me ka punë një person të tjera. E guptova, mirë që të marë... Nga këta të dhajtë e kom fjallë. Të guptova, të guptova mjaftë qarë që të marë dhe mendimi dhe opinion e tjera, komendoni dhe në Facebook, mirë më gjësi.
Përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, mirë se vjen në program. Cili është opinioni juaj? Spari sot dëshoj që të urej një dit edhe një javë shumë të marë juve. Edhe unë të urojt një dhe një gjithë, dhe një javë të mbarë ju e gjithë shqiptarve. Mendimi juaj. Përsa e përket operacionëve që në shteti, ku me korupcionit, këto të dihet se shteti pa punën. Edhe nuk atë të thonë sepse operacionit këta në tyre nuk i kapin fillim e shpeshqit e mdaj. O kapin peshqit e vëgjin, ansort, edhe ashtë drejt finishit që të bëmë i shtetë. Po? Edhe si që mu më shqetësën shumë i dashuri Andis, se e zishtë personalisht mu më shqetësën shumë rasti partisë këmëtare. I tratisë këmëtare në të shkuptim, në më thëmë, për qëfar egzersisht? Në shkuptim, në këtë kuptim. Hedhë për të rëmë të fri. Po? Pse nuk hetohet shqeshtë e detit? Nuk ashtë hetohet të mërë. Vë, shiko, për çështjen e detit në enda se kemi një marrëveshje. Ti do thuash ato parat greke për gazetare portale në Shqipëri? Të lutëm, ata janë njëmë ato, janë problemin vinë të problemet të Shqipëri e lesi. Por, unë e them këta, nuk ka pas Shqipëria, asgjëshia, probleme teritoriale përsa e për këtë detit. Kush e hodhë kërshash? Kush u bo dakamijës me këtë detin? Që të hetuan Sali Berisha dhe Luzin Basha, sepse nuk ka shenë një plagë, ajo, mërbashnje, prapë, nuk ka shenë një plagë, që u preka e plagë, s'ka shenë plagë fare, për këta hadhen, vetëm përshin diska. Që të një jetimi të rëtë, që të ati e madhe. E kuptoj. Të temë dhe një gjatë jetë. Po, për të mbyllur, gjithë mendimin, të lutëm. Për të mbyllur të temë. Të gjithë lindë e shqiptarë të pojse, qështë në dëmë vetën, ata e kanë fitë ka i cobë Shqipëri, përbesh e mërojës, nuk kanë nështë të i prejnë mërojën, të jam i denuë politikë. Okej, mirë. Përbesh e mërojës, ti ka mërojë teritorën shqiptarë, edhe nuk e kanë fitë asë një cobë. Okej. Mirë, të falenderoj telefonatën, të fokusohemi dhe këte majditës, në fakt dhe të jemi pak më konqizë, më shkurt që të marim sa më shumë opinionit, u lënë hapsirë edhe personove tjerë që do në bëjmë pjesë të programit. Mirëmëngjes, ule pak zërin televizorit edhe ju të gjoj. Mirëmëngjes, për këto zhvillimet e ditës djeshme, arrestimet e dysh deputetve, apo dhe një grupi kriminal, që më thoni? Të përshnese i herë për zamërësisht, po? Ini një gazetari më rekulloshin për mua. Oje, ju të gjoj. Për qeste të arrestime që i bojnë atje në ata dvojnit, në është ta kanë bëjnë e dinë ata që i kanë arrestua, por e di se ku vret disave në vete njëshi, se gjoja kënë ka me arrestua Berishën. Unë e shë shumë mirë se Berisha nuk u ka faj se u ka lënë buk me hangër që ushë në autë e nishin të u lypën në tëndë botë. Shiko, të lutëm. Vetëm me i pru në shqiptarë me i pru me hangër e sa të flasin kundër atina. Okej, zotri, të lutëm. Të bëjmë një pak dhe një marveshje. Kemi temë kam është të bëjmë ndjevë zhvillon në disa operacionit e rëndësishme. Ora së mund Rëshfet të edhërsin pronash, u godit një grupë kriminal, janë në kërkim të dy personajët njërë, Klement Baliri dhe Lul Berisha, të flasim pak për këtë qështje, do më thënë. Mendoni se momentalisht po goditet krimi apo dhe korupcion në nivellet larta, apo janë arestimi që nështë nuk bëjnë atë përshtybjën e madhe dhe pse ne mund të qojnë bushmet. Fokusohemi pak të kjo. Ju të gjoj? Po atjetër se... Unë atë Kileman Belilin, në që apo i thonë atina, unë nuk asë një asë divet se që akëm një në televizor, por
On nuk di se çfarë krimi të ka bërë. Vetëm çka njëjmë në televizor, duket sikur sikur bajnë lojna me Kleman Balilin, se me padasht e kinë kapë qysh me kohë, jo sot që e lypin e për Shqipni gjoja se pas ka i ka tja, se po i kënë ka shmang. Mm-hmm. Shtetit nuk i shmanget askush, vërq i mduket si kur ja fusin këtë. Okej, okay, dekord, të falenderoj telefonatën. Atere, një ish deputet, Arben Çuko, dhe ish drejtor i përgjithshëm burgje dhe u arrestua për rishvet për korrupsion, një ish deputet tjetër për tjetërsim pronash, u godit një familje kriminale në Shijak të akuzuar për trafik heroine, dhe janë në kërkim të Klement Balilit, që akuzohet si Escobari i Balkanit, apo edhe të Lul Berishës, ish drejtues i bandës Durrësit. Kjo është panorama që mund t'ju jap, dhe në lidhje me këtë situatë mund t'i jepni një gjykim, pra po goditet krimi dhe korrupsioni në rrit lart apo jo. Përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndet. Të dëgjoj shumë mirë. Po, sa për këtë temë, nëse po jepni ju. Do vazhdoj nga peshku madhe arrestimet, nga peshqit e vogël, apo ja hanë rahat, peshku i madhe. E pra, kjo është ideja, do më thënë, që a janë këto arrestime nivellet larta, dhe të bujshme, apo duhet këtë arrestime nivellet tjera, do më thënë. Këtë diskutoj, mos të njërëni nga 91. Po, nuk arrestoj këto të vejt litë, a i madhe nuk kruhët dëtë. A kuptën? Uh-huh. Edhe, po pëse, a i ka... Sajmir Tahiri, ati që banë, e manë vërdal, ati ka një vit që po njëgën e përgjikata, se arreston. Se ka frekë, dhe që higën e. Klement Balili e këto, që janë 18. Lene këto, 8 vetë që të të hajnë gjithmonë, të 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 hinë e përbuqë, kurse 18 dhe rruhen e shumë. Mm-hmm. A kuptën? E kuptën. Kjo është vetëm i qikë pralore dhe sajmune. Se do jetë në i... Nuk do kjetë rezultat kjo. Nuk do kjetë rezultat. Okej. Okay. Mirë të falenderoj. Kjo do kjetë rezultat. Ta filloj nga të mëdhejt, që nga vetja i pari, a i bastaj të përgjigjit për këta të vejlit. Dekord. Oke, të përshëndes, të falenderoj për telefonatën, të mundohet marim tjera opinione, komentoni edhe në Facebook në fakt që mund të jep në mendimin tuaj në lidhje me temën e ditës. Urdhëroni. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes, të dëgjoj shumë mirë. Mendoj që nuk kemi besim sepse këto janë viktim, janë peshqit e vegjil, peshqit e mdhëj, që shkatruan Shqiprin, i shkatruan pasurin, i shkatruan votën e lirë, i shkatruan drejtësis, janë në moja të pushtetit zëtri, ato që u kapën me zëmë, me figurë duke 10 miljarda, janë në moja të pushtetit, janë në opozit, janë në pushtet. Prandaj këto janë lojra për të bindë popullin dhe për të bindë ndërkombëtarët që ja se çfarë po bëjnë. Prandaj këtu është vendi i pashpresë, vendi është pa opozitë. Kjo opozitë. Shiko, ndoshta historia e kësaj opozite që se si është. Urdhëro. Jo, ndoshta le të themi, një ish drejtori i përgjithshëm i burgjeve që arrestohet, ndoshta edhe nuk është pak, sepse i deri para një muaj ishte. Gjithsej akuzat mbeten për të vërtetuar, por ne po themi në këtë situatë që jemi. Apo le të themi peshqit e mëdhenj janë tjetër gjë sipas jush. Po patjetër dihet se kush e shkatori pasurinë e popullit, dihet se kush e gjakosi 97-ën mira, dihet se kush shkatori votën e lirë, e biromat do të bëjë çfarë të dojnë me këtë popull sepse nuk ka opozitë, se ky duhet të ishte heq sepse i premtoi do të pasrë Shqiprin, do të qëj ujtë në mëjët matë larta ku e pa të shu aj diktatori që e ndërtoj Shqiprin, një mendum që shpëtuam, këto e një shqitja, këto nuk duhet të azojnë ato, sepse historia ngelet, po nuk duhet të azojnë sepse kanë vjetë Shqiprin, edhe si ka mundësi që mos kërkohet minimumin një tik, 70% e popullit është e vdekur të shkoj ka syt komët për këtë politikë. Politika i ka dal boja edhe turp për gazetarët, analistë që janë nda mbrojnë njën i tjetin, mbrojnë kriminelet që i kanë pi gjaku në syt si hujku baktisë. E qartë, okej, okay, të falenderoj telefonatën, do të qojnë njësa komende në Facebook, komentoni në Facebook, bëjnë një pjesë e programit. Lulita Sino për shumë shkruan, shohë për të mbushur mendin në Bashkimin Evropian, thotë që po kapin kriminela, hajdutët e vërteti kanë në parlament. Mariglen Selmallari shkruan, mirëmëngjesande thotë them se po këto arrestime që po bënë, thotë janë peshë të vegjël, thonë, duen
pesh ka qenë edhe më vende arrestohen, thotë se këta janë kokat vogla, presim thotë që të arrestohen kokat e mëdha. Besnik Hasbardi shkruan, inshallah thotë nuk e zhdor Amerika me Gjermaninë, pra që sipas tij le të themi po ndikojnë në këto arrestime të bujshme. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mëngjes, mirë se vjen në program, cilë është opinioni juaj? Unë desha të them vetëm këtë që Zoti Rama. Alo. Ju dëgjoj shumë mirë, vjoni. Zoti Rama është peshku i madh, nuk janë këto. Nuk janë këto, ish ministri, ish deputeti që e fut ju. Se e njëri që do më quë Burgosin pranë familjes, afër Burgut, nuk është pura se i dha njëri zhvet, 200.000 lekë dhe u bo nomi. A ku përdo, se zhvetin e ka morë dhe mreti. Po peshku i madh është i Rama, që i piu gjavun gjithë familjeve, gjithë edhe fëmijëve tonë. E kuptoj. Okej, mirë, të falenderoj. E veju si media, e veju si media, po rinjë lajnë aty, se e keni frikë më duket. Kë kemi frikë? A te pa të modhin, që keni frikë? Po pëse të keni frikë, që lidhja ka kjo? Po pëse të keni frikë, po ku ti gjone? Ju du të modhi anën e poblit, se poblit po vu. Ju anën e poblit. Po 18% e poblit në skina bukë me anën. Anën e poblit mbajnë. Po të ndjekësh me vëmendje mbajmë anën e poblit gjithmonë, jesh i bindur. Mbi gjitha ky program është për zërin e lirë qytetarëve. Ai ka futur atë atë ndogën, ndoshta ka marrë çik tokaj. Gjoja sikur është peshku mall. Po peshku mall nuk është ai, peshku mall është edhe Roma. Okej, e kuptova. Të falenderoj. Apo. Të falenderoj për telefonatën, të uroj edhe një javë të mbarë, do të presim mendimin e radhës. Falenderoj. Falenderoj, përshëndes. Mirëmëngjes. Alo. Ju gjithë shumë mirë, ndoshta uleni pak zërin televizorit edhe jemi... Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, mendimi juaj. Ah, mendimi jonë, po kush në një gjënë mendimin të odme? Mjë në japin në mendimin, në shpresojmë në gjojmë. Ne mendimin në qëfar ndodhë në këtë vëndë, e shprejmë në mendimin. Me të popullë ka luet bëgjëz, bëgjëz. Po? Ato bëgjëzit si po mëllën të shi... Ato nuk janë kur gjamër, bat, me të bëgjës dhe ka luhet tash 30 jetë për luhet bëgjës për këtë popull. Ne dhe të pamë nga marin me ema, ku shko ju shtria shqiptare, ku shko 33 miliard euro. Po? Ku shko në ato uzina, fabrika, ku shko i të nejo pasuni, ku shko i uzina gogonushit vjerë, ku shko i uzina telit shkoder, ku shkoj u zinë e bakrit rubik. Po këto së janë kur gjamë, së janë kur gjamë, bëgjës mërë pëlluet. Po këto arestimet e djeshme të bënd do pak për shtybje, do më thënë, janë arestimet nivellit lartë për të goditur korupcionin apo dhe krimin apo nuk të thënë ndë njëgjë? Shpa nivellit lartë në mërë, po do të me fillu qyme në nëndzeta, ku shkoj karburanti, rezervi, si ishte për ushtrin. Mbërë, doli të ashtje Grekut kjo paret si ka dhënë Greku për gazetarë. Po Serbia, di një gjohë, sa ka dhënë mërë me Diegë Shqipnin? Po ku që kishtë Diegë Shqipnin ma shumë, se sa e dojgjën veç Shqiptarët nga 90-a dhe i sët? Po ashtë mund, u dojgjë mërë mund një djerë sa e 45 vjetëve të poplit Shqiptarë, si janë njësim nga 0-a. E dole me fabrika, uzina, me një ushtëri të shkëllqyshme, edhe ko vjen koha sët, të gjithë të pushtetarë si ka nërë të 29 vjetë, vetëm pëllozin bëgjës me këtë popullë më. Okej. Për kaj pasunia popullit shkoj me të edhonë më të hujvet, me konsension, e që po të adiu se ku i kanë gjithë të forme, me metoda, me shtypë këtë popull, me kështjezu më këtë popull. Pa ka më krimë mërë se kena punue 30 vjetë punë mërë, zëtë një mërëm një pesion që sharak. Pa apele zëtë një që apë qëtë kontroli shtetit, mërë, a i kontroli shtetit, ashtë kontroli shtetit, apë i kontroli një partije. E kuptoj. Okej. Pa e dimë, jësë, o kuptan gjën hiqë. Po rezervat e shtetit mës jam shqit makinat e rejave, e kanë rrët targat. Nuk i zhjith do tunë ato, do i zhjithin gjukata, prokurri, e tjere tjere, gjitha këto akuzë e gjene. Po të gjukata më, ka 3 vjetë vetin, ka 3 vjetë vetin. Po, kanë gjesur edhe vetin, në fakt. Po, kanë gjesur edhe vetin, në fakt. Po, kanë gjesur edhe vetin, në fakt.
po këta duhet fut në burg, më, prokurore, gjyqtare, veni më djenë të rinjë si kanë marru shkollat. Mm. Veni atje, s'ka nevoj më bërë vetin me këta si kanë marru shkollat, hiq. Të vihin atje në kryt, drejtësisë, në kryt prokurisë, në kryt gjykatave. Okay, po këta një hajnë në të tonë, më, hajnë më, ati, hajnë në kriminele, ah, më bërë në verhojnë, s'ka në bërë në si vdicja shpejt, më. Okay, pa e gjallë Jezu Krishtin, që ofë të gjallë Jezu Krishtin, do në gjallë në nërhojgja më. Vetë unaj e bënë vetingun në Shqipni. Okay, mirë. Jo në hajnë e madhe i vogël, ma i madhe i vogël, këta e në vojtë, ta nuk e di unë se ta me thamë se për to ka lujtë bëgjës nga të tonë. Okay, të falenderoj, të falenderoj. A, lavdi e nërhojgjës, ma lavdi më ati herojtë mahtë komtarë, si po flasim dakor. Të dëmë bëgjës gjipë, a ne japin e në televizor. Okay, në mirë, të falenderoj. Jo, ka dareja, ka thonë kështu, jo, i ka thonë kështu, po këta e në tanë bëgjës gjimë, okay, këtë për bëgjës pëllozit me këtë popull, me këtë popull fukarëa më, si e bon këta fukarëa më, se ka, ku pëshkon me pasonia jovë në konxensione, ku pëshkon? Ok, mirë. Ku shakaj me parët e konxensione? A do të mbyllim telefonatën, apo? Po që me mëllë mërë, po e zëti, duhet e në verhojgja më dhe, lutë në vërë shqiptarë zotit e të nëzjallë të i herej komptarë, e ti qojnë minirat e tonë, ti hapin minirat si dikur me këta fjehra, si po ne drejtojnë të shqiptarë të në vjetë. Ok, mirë, të përshëndes. Po që dhe me më përshëndet mu më se ka të nëjë përshëndet. Mirë, skuptoj, unë që të përshëndes, tida. A do të lirë lësh radhe tjerve? Po rrëdhën tjerë, ma, ta po fjasim, janë veri kështu, ja ka thonë katareja, mira, kështu, ja ka thonë pse, kështu. Vedëm ti me ndonë se i ketë drejt me të shtua, a i është mendimi, vedëm ju me ndoni se keni drejt të shtoni, a i është mendimi, ju e të marim dhe mendimi në tjerëve. Jo, ka drejt të tonë, ka drejt të tonë, të marim dhe mendimi në tjerëve. Ato patriot mërë Shqipnia, si më e mu shkatrua e të nejo pasuri u shtarake, e ku që i mori parët e gjitha saj pasuri u shtarake? Ku shkaj mërë? Ka pas inventarion, ka një inventar, ole këna pas inventarion, ato ka balët e këpusëve, ka balët e këpusëve, ka qenë inventar në të kohë. Oke, i folë të gjoj. Po qanë mërë këta, qanë mërë këta kriminele atë kohë, mi shqiptarë, janë kriminele mërë. Vetë unë greku e serbi e do në Shqipinë, kështu si a basët. Oke, mbarove. Oke, rralinja, no? Se nuk është se mund të kishe mbaruar faktu. Lëmë radhe tjere, dhe një të këshu që... Përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes e ju dëgjoj. Cili është opinion juaj? Ju bëmë shtypje këta arrestime dhe bujshme dinë e djeshme, ose ne i cilësom këshu. Për ju, janë të bujshme apo jo? Janë peshë të mëdhenja apo... Do të ndisi një qikë më lartë arrestimin. Në qa niveli? Mu bë përshtypje i gjë. Po. Që merën atë Lukberisht, për Lukberisht a mërën e ishte, ku shë liroj, bë një shdakot, për sa rësë një bë një shdakot. Ja, kjo është e gjitha, kjo është bëjt lojra, a kishën mërën, a liroj bë një shdakot. Ka me bë një shdakot, për dhe mërën, mirë papë. Oke, të falenderoj për telefonatën, marim opinion në radhës, komentoni dhe në Facebook, përshëndetje. Përshëndetje. Më falni, përshëndetje. Mirëmëngjes, ju shumë mirë, cilë është mendimi juaj për temën e ditës? Unë mendoj që këta janë ditur me kohë, po për sa kohë ju kanë tash, që me udhëheqve i kanë majtë, tash që nuk i duhet mo, po i kanë hedhën, po i hedhën plera, se ato djenë me se janë morë më shumë, jo janë morë në përgojë, po janë, po janë shkollë për to me vite, po kisha i vretjet vogël për juve, i vretjet vogël, jo, nështë pa qëllime keni bo, ajo e djeshmja, ajo tema e djeshme, mos, si dhe pak përqarjen mes shqiptarve, për shumë, unë jam Tiranë, se dukem nga e folmja, po edhe jam shqiptarë, edhe i që është nga tropoja pa shqiptarës, po nuk jam gjithë njëzë, se më dukë dje si kur u hodhen një sulm barbar kundra veriut. Nështë a ju pa dashje, po keni kujdesi qikë se është shumë e dëmshme. Shka, të them një gjë. Po. Djeka që në kolegu im, dhe pyetje ishte shumë korekte, do më thënë. Videoklipet me armë, edhe me këto gjëra ekstravagane. Po, i sekund, më leve i sekund. Po, e kuptova, më leve i sekund. Ne, na mjafton që të drejtojmë pyetjen korekte, përstaj mendimin njërësve nuk e kontrolojmë në ne. Dhe atës që nuk duham që të ndajmë Shqiprinë, s'ka lidhje fare. Mirë, më leve i sekundit diqka. Po. Alo,
Në kohën e diktaturës, unë jam i vjetër. Nuk e fillova nga vitet 70, të gjithë shfaqjet e kalamojë vetë kopshit, të gjithë me armë ishin. Parulla e partisë, ajo ka qenë një dorë katën, tjetër në pushtë. Kështu jemi ne. Edhe poezia e drejtora Gollit, thotë atë vajnë që kishte, nuk e ulte për gjell, po vajiste pushkën. I poezia që unë nuk e di se jam recituar, si ta them. Për shkak ne kështu jena gatu ne shqiptarët. Kuptoj, po, unë më erdhi çika ashtu që jugu u hodh sulm kundra veriu. Kjo është shumë e dëmshme, mendoj unë. Po. Faleminderit, faleminderit. Falenderoj. Falenderoj për telefonatën. Haki Shkopi komentator Mirësani thotë, çdo gjë do shkojë në vendin e vet, thotë, këto i duan çdo gjë me shpejtësi, por çdo punë ka kohën e vet dhe atyre do të vi koha, thotë, kush ka bër për atë vend, atje do shkojë. Pra kush ka bër, le të themi, gjëra për të shkuar në burg, atje do të shkojë. Avdyl Blakçori komenton, Mirësani thotë dhe një javë të mbarë për ju, edhe ne durojmë këtë gjë. Se dimi që në shkoni nga Franca, jam i mendimit thotë se po bëhet një show me njerëz që nuk kanë çfarë t'i japin më rilindjes, thotë. I kam thënë Zotit ndoka para 3 vjetësh që do përfundosh në burg, thotë, po nga rilindja, por mos ta harrojnë, thotë, presioni që bëhet nga ndërkombëtarët. E me këta si mendon ju, thotë, a do janë mbushin mendin ndërkombëtarëve? Gjokëziu shkruan për mua, thotë, është një sinjal i pranueshëm për vendin, thotë, që po kalon një situatë të tillë dhe më duket me vend, por kam një dyshim të madh, thotë, sepse këta që quhen në VIPA, pse mbajnë në qeli VIPA, thotë, sepse del që nuk janë të arrestuar. Dhe Avdyl Xhafa komenton, arrestimet bushme, thotë, do ishin shumë më mirë të fillonte nga nafta, nga Gërdeci, thotë, nga 97, nga 21 janari, nga Floriri, nga banka, nga rrugët e vendit, thotë, dhe shumë të tjera. Presin tjetër telefonat në studio, mirëmëngjesi. Urdhëroni. Përshëndetje. Përshëndetje, dhe nga naime, cilë është opinioni juaj? Më le të flasë, të lutem, sepse edhe Washingtonin e kësha morë ka qërë sa ju konë kërkuar ju në telefon. Oke, okay, me që the këtë gjë, folë sa të duash. Atëherë, faleminderit shumë. Arrestimi bujshëm, thuni ju, po goditët krimi. Vetëm sa kanë heqë një qime floku, dhe asë gjënë tjetë në detin e matë të goditjet që i ka bë krimi shqiptarve. Po të shikojnë me shumë kujtes, me shumë kujtes, shkoni se qëfar batërdje bëhet në gjirin e gazë, sa pishat buta, qëfar ndodhë atje more, e kuptonë, qëfar pasurisht ka morë, ose qëfar batërdje bëhet duke ndërtuar, duke prej pishat dhe duke ndërtuar vilat. Aty shtrojnë darka me orgjit shfrenuara edhe aty janë bërë shumë vjedhje. Aty gratë dhe burrat e licë në shumis në raseve bëjnë paratë suksesesh, konkurojnë se kush ndërton vilat më të shtrejta, kush vesh kostumet shtrejta, makinat shtrejta, ose turshme. Dhe kjo elit nuk e ka mëndjen të këtë popullin, nuk në gjason askund me përkushtim dignitetin, seriositetin e komunizmit të nëverhojgjën. Shqih një rëtën djerin e Shkelzen Berisha, ose elit me sot me Borgjeze, krajsoj me rendin komunist, kur se ndëtoj Shqiprin si nuse? Komunistit i në gjithë jetën shërbim popullin, kurse këta janë vën gartë, kush ndërton vilën, kush ka makinë shtrejt, kush ka dashdore më të bukur, kush thithe trektor hashash më shumë, kush trafton atë dheun për të mbajtur karriken ose e shet atë dheun krejt. Kjo është koha e horrave i dashur gazetarë. Jemi në kohë të vështirës njerëzore, po kalojnë një shfrizim shumë i pamëshirëshëm i borgjezisë së re, që popullit i bëtë në bikurris, vërësit mra, smohet një riu dhe vdes, ore vdes, po nuk pagoj mjekun. Në bjetesa e shumë njëzë e sot është kofi i plerave, është realitet kjo, nuk është shpifje, gjuha e qarta argumentave zote gazetarën. Sot është shumë e rëndësishme për një gazetarë të kulturuar që të tregoj të drejtën, jo vetëm në e që e kaluëm atë kohë, por edhe në brezër e të rinqimin, të zhojë të është, kush ishte socializmi, që fa në bori, si e ngriti, si e ndërtoj atë dheot, si e ngriti nga rëtojt, kush e në atë dhetarë, kush e në atë dhetarë, që në rëndë ka vëra më shumë se sa demokracia. Mira njërës po vëretë për bitë sot.
Si më të vjenës, zotëri dhe më së ndëshkojsh. A ka dhëmë këtu? Pra, kjo elit, janë bagjela, janë njërës, haram i pashin të gjithë rrjedhet dhe edhe... Oke, mirë, të përshëndes, falenderoj telefonatën, do të në duhet këto mende që të shkputëm e një apsirë publicitare, mos u largoni, rikthehemi me njërë sërish drejt për drejt për të marrë tjera mendime dhe opinione, deri rreth orës 8:30 jemi së bashku, i takohemi me njërë pas pak. Jemi sërish në studio, vjen transmetimi drejt për drejt, do të vjen të marrim opinionet dhe mendimet lidhe me temën e ditës, diskutojmë për arrestimet e ditës djeshme, mund qilësohen apo jo të bujshme, arrestimet e dy deputetëve të partisë së listës, njëri për rushfet apo korrupsion në momentin që ka mbajtur detyrën e drejtorit të përgjithshëm të burgjeve dhe një tjetër për tjetër Sim Pronash, apo edhe le të themi grupi kriminal që është goditur në Shijak dhe policia që është vënë në kërkim edhe të Klement Balilit dhe të Lulzim Berishës. Mund të themi se po godit krimi dhe korrupsion në nivele të larta apo jo? Cili është opinioni juaj? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po, ju dëgjoj, cili është opinioni juaj? Opinioni juaj është sa ka filluar kjo histori dhe shumë e evoluar. Por neve kërkoj dhe të më dhjesht një ditë në televizionit të kuaj, kur jam ra më shumë, në kone në jetë, apo në këtë kohë njështë. Se ne shumë ditë për ditë vritëm, ditë për ditë, vetëm zizë gjithë këtë vetë. Por për të zhjithë njëre mi këtë problem, poplit, a të di që duhet të votoj të drejtoj vetëm ambasadave dhe jënë kutit e votimet. Vetëm një shtetë për një marë mund të bëjë këtë vendë, cilë e vetëm Gjermania. Asë që vendë dhe këtë vendë nuk bëhet. Okej. Mirë, të falenderoj për telefonatën. Përshëndetje. Ule pak zërin televizorit, lutem. Mirëmëngjes, cilë është mendimi juaj? Jo, janë kap të peshë vegjel, peshë më vejë, akumë është janë kap. Pa të kapër është të kapër e rëzje ti një gjukata, një përruria këtë tërnje. Që atë është kap gratesi, që kap i zinja nari, që shkap e ajë taj që ka shqit 7 hektar tokë të rejnas, grupi i maj mak i kushkrujës, i krujës edhe i vorës. Nuk janë kap ta, akoma, është të kapër të kap. Kushe boni gratesin? Kushe vëtë paret e bandës? 713 milion lekë. Që kap ta, kjo peshku ba, peshku vogën, kapët e i kredi, si prajohën, kapët vëllëm hënëne, ebi dinim atë e të të vjetë, vëllën e kjim. Sosht kjo, sosht ashu, për këto janë vindë ashtë Amerika, këtu me Gjermanin, që da pëshin mirë atë në parlamentin, që kanë bo shumë domë. Se krajo, të në televizor a i gjithë pala, a i gjithë pala vëllë 220 milion letë, e si boni regjistimi për bëllatës. Ju e diri shumë mirë. Se zhe në herë ati, guvernatorit bangës, që mojë vëllë 703 milion lekë. Se zhe në herë ati presidentit, që vëllë i florit ati e 35 kilë florit, buqoj, apo më bërtoj ato vijë në nazët. Ore për ka shumë të mërë nazët për të rëshu. Por nuk e rështën ata, au ha, vinë nga pekë më vogë, gërë gërtalë. Ore, po së bërë vetimë në regullë, ta shka gjotë të rëzri. Ati e mërë nazë, jo Hajtë më përshëndetje. Mirë të përshëndes, edhe unë të rendërë telefonatën, do të marrim tjetër opinion. Urderoni. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Cili është mendimi juaj në lidhje me këto arrestime dhe ditës djeshme, pra, të dy deputetëve apo dhe të grupit kriminal? Arrestimet që vazhdojnë akoma, dhe të vazhdojnë akoma, se kisë marrë kjo e të gjanëm me këto arrestime, se nuk ka frikë kënë e. Ajë po e bani për burg, të arrestoj edhe tjerin e ti, Grigorin, jo, ma, deputet e ishtë deputet, nuk e ka problemat punë iqej. Drejtësia dhe të vazhdojnë të bëri, se nuk ka shtetë dhe nuk ka demokraci, pa po nuk vendosi drejtësia, ligjet. Po, Gjull Pasha dhe opozita, e shikoj që janë dështuar për zratë që janë që mërë përgoria apo policia. Zotëri nuk vjet pushtet me këto loj hipoteza. Në pushtet vjet të ngrinjeni të gjithë dhe të kërkojnë drejta tona, i thua i lullit, ju, pisi gazetarë dhe gazetarë tjerë, kolektuar, i thua një që të ngrejt, kërkojnë drejta tona. Drejta tona janë shkëllur të këtaksat, të këtë telefonit që pëtë marëm ty të shik, altë telekomit duhet djegut, i duhet vën i duhet vënë qaka zotëri haqë telekomi, po grinë shqiptare, të shina kanë djerë dhe i paket digitalve të është të jo për spara televizorë, që nukim jatë një shëndë, që shikojnë
edhe juve në basë viti 3. Këto janë problemet e popullit shqiptar. Nuk është problem, u kap Balili, u kap Halili. Ato këtë për në bëve në përbuk, do t'i kapje zotëri përgoria, se thot nuk kanë ku shkojnë, është Interpoli dhe Europoli, që të cjelë në fesë edhe nga kinda, po nuk duhen vetë që të bëjnë punë. Falem deri. I qartë mirë, të falenderoj, të falenderoj për telefonatën, presim opinionin radhës, urdhëroni. Ule pak zërin e televizorit, ludem. Ule një pak zërin e televizorit. Mirëmëngjesi, cilë është mendimi juaj? Uni me permision edhe një javë të mbar punë. Edhe në të rojt një një gjë, ju të gjoj. Bravo i qoftë përgorizë dhe policistë cilët organizun të aksion kaqë të rësishëm. Dhe kapën këto banda të narkotikëve. Është për të falenderu që të dy institucionet. Po dy ishtë deputetet, mund të quen peshtëm dhe një për jo? Nuk më baron, të do t'jemi të ndërgjeshëm. Po? Po më varët qa presion u shtërën bëjtë dhe sa kryhet kjo luft. Mu më duket se kemi hynë në vëzë të duhur. Ka fillu goditja krimit. Pa pas parasyshtu nivellet e tyre. Po? Parasyshtu se gjdo bëp ka nivellet e veta. Por nuk më themi që këto ishën të mëdhenit tjetë vejgjel. Përsa i përket kam dymen i mendim të tjetë që po, të kohën një shakoka të mëdha, si mas juve të shtypi që jetë një Lulë Berisha. Shikoni se Lulë Berisha ishte i punësuar në bashki, ma mirë se sa dinë ta të bashkisë të dursët nuk e të në kush. Po nëjë këtë do të insistutës, do të njënë mas dore kja punë. Me gjithëte, unë kam parasysh që fillimi i kësaj lufte ka bërë që krimi të strukë tani. E qartë, e lufte. Dhe mos të ngrej kry, dhe për këte i uroj dhe e inkurajoj policinë i shtetit dhe prokurinë të vazhdoj punën e saj, sepse është mirë të poplit, është mirë të shqiptarëve, është mirë e gjese kujti. E guptoj, të përshëndes. Pa një mderit për minuta që me dhe e dispozicion. Të përshëndes, komendoni në Facebook, sepse bërë një pjesë e programit, marrë një tjetër telefonatë. Mirë më njësë si? Mirë më njësë në zëtërim. Po, ju gjë shumë mirë, cilë është opinioni juaj? Opinioni im është që farestime do të ishim bërëm për para, e fare punës. Dhe, jo se falenderoj Ministrin Gjava, po do të temë, dhe shumë i vonua. Dhe me këto skenaras, me këto regjizua që duan të jedhim hi, ose të jedhim hi syve të popit, nuk ja fusim të të nërësit të popit. E ditë se zëtëni, me ta jam berë miliarderë, nuk po i fshim në djesët me, se djesët nuk kanë ata, po nuk po i fshim në djesët me shami, po me 500 euro, dhe popit shka ta ndisë në një mënyrë, s'kam buk të anë, zëtëri. Unë kam një lokal këtu në Berat dhe më vjen për të qatë ku shikoj me njësë fëmijë që e ikin në shkollë. Nuk shikoj një fytyrë të qeshë, ro, zotri, a ku thonë qa pëndorë. Dhe këta na bëjnë skenare për të arruar një mëndzyrë, ndjerë një mëndzyrë tjetër. Për të arruar në gjesilë nga për qaj kështë tjetëri babushja, babatashja, qaj i nga... Babalja e kështë. E kujtja fusin të mëre. E dirama do këti fund shumë të idhë, bëjmë me latin ti. E në veroqën e troqën të vdekur, atë e do të treqën të gjallë. Okay. Pashme ta horat e morat. Shturbi ma, zotri. Me qenë se unë kam shumë respekt në kushtu nga të ta. Ngrijeni zërin, që jeni pushteti 4. Ngrijeni kundra këtyre horat dhe morat. I shikone për shkolla, për shqitet drogë. Ta dha aji emision i stop. Edhe këta nuk bëj një emision. Po bëj një emision për zarba dhe për zuzarë. Dhe kjo është Shqipria jonë. Shqipria të laskë e lirëve, e gjenë kastriotit. Sotri, tu ndër një median, se keni fuqi në dorë, dhe mos u shqisni si që u shqisni disa gazetat e Greho apo të Serbi. Okej, mirë, të falenderoj, të përshëndes që të marim edhe tjera amendime, urdëroni. Përshëndetje. Përshëndetje të damni. Mirë se vini në program, cilë është opinion juaj? Në lidhje me tebe ditës, peshku i batë nuk e sasa Cuko dhe asa Bendoka. Po? Ata janë pesh, po në zonë tonë nga pora e si dhe flasim
janë në Tirana. Nuk janë peshkuj. Peshkuj madhe se Dirama, njëri u më inkriminuar, më i korruptuar, njëri u më negativ që ekziston në Shqipëri. Në lidhje me temën e fqaruam, kurse kam një diçka tjetër që duhet ta mbashënim, që është shumë e rëndësishme. Po. Po të lutem shumë ta mbashënim. Ju dëgjoj. Unë kam qenë një ispunojnë si polisë burgjeve. I polisës burgjeve, po? Po, i burgut Dranovës. Po, dhe atje, që është burgje sigurisë lartë, aha. Po, e shpezullua nga puna shefi i polisës burgut Dranovë, Adriatik Parisi, para një 5-6 muajsh, pa shpezullua dy herë rresht. E kam dëgjuar, mos e bëj, aha. E këtë dëgjuar, dhe aje është rikëthyer përsëri në punë, njeriu më i korruptuar, njeriu më negativ. I cili është akmarrë ndaj policëve. Nuk e them as për veten time, as për policët e tjerë. Po njeriu në rastet do drejtësi e Dirama në burgun e Dranovës dhe në tërë burgjet të Shqipërisë duhen punojnë të saktë, nuk duhen shefa policie të korruptuar, të cilët e futin drogën në burgun vet dhe akuzojnë policat. Pra e thoni ky është edhe shpezulluar edhe shrikthyer detyrë edhe vjen. Par dia të rikthyer në punë shefi i policisë burgut të Dranovës, Adriatik Parisi. Ne e kuptoj. Është emëruar përsëri. Njeriu më korruptuar, njeriu më hatmarrë ndaj policëve, edhe policët nuk gjenë rehat nga ky shef policie. Ju lutem shumë të marrin media të përsipër këtë fenomen sepse është shumë e rëndësishme. Okej. Okay. Mirë, falenderoj. Falenderoj për telefonatën, edhe për opinionin e ditës, edhe këtë shqetësim që përsollët. Ne do të presim një tjetër komunikim. Mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Unë falenderoj përvojën, policin, ministrin e brendshëm Edi Ramën për këtë aksion të fuqishëm që ka ndërmarrë të kohë të fundit. Edhe e inkurajoj që ky aksion të vazhdoj në nivele më të larta. Të vazhdoj të ato që shkaktuan gjitha tragedit modhe shqiptarve, këto 27-8 vite, si me Gërdezin, si me Sini Janarin, e tjera gjëra të këqija që ka ndodhur gjithë tyre viteve. Pra e falenderoj policinë, por edhe shpresoj se diçka do të bëhet të shumë. Lidhje me unë të kisha i mendjen në krejtë dërëshe, dohëm për të qka tjetër. Në kërishë e fatosnona në pushtet, në dugët se në krejtë, a i pati propozu që Shqipëria të bëhet protektorat. Unë i më shëj fort kësaj, ti mendimit fatosnona. Shqipëria duhet për disa vite të bëhet protektorat i Gjermanisë. Ose i Shtetet Bashkuarat Amerikës. Se ne shqiptarët e kemi vështirë me këtë ngatërresë të madhe, me këto probleme kaq të mëdha që janë krijuar gjatë këtyre 27-8 viteve, e ka vështirë dhe pamundur, jo Edi Rama, po kushto, kur tha njëri vetëm një ndërhur që ose ngrihet me armë dorë që mund ta rregulloj. Ajo nuk ndodh mos e koka ka perënduar, pra një protektorat do të ishte zgjidhja më e mirë për Shqipërinë. Edhe diçka tjetër kam me të lëret e fazit. Po, me lëret e fazit. Erdi ky Rama në pushtet 2013, premtoj që do të mbyllte, nuk e mbajti premtimin. Edhe Salim Berisha me dhënë për tiste se nuk e mbajti premtimin për lëret e fazit. Tashti që ai është i vendosur të mbylli, Salim Berisha del në mbrojtje të lëret e fazit. Unë nuk e marr vesh se si është puna këti personi. Atëherë ti se ndryshe, sërë të ndryshe. Faleminderit dhe të në bashkë. Okej, të falenderoj telefonatën. Bashkim Billa shkruan në Facebook. Mirëmëngjes Andi, thot. Këto nuk janë arrestime të bujshme, për mua, thot, janë kot fare, peshtim dhe, thot, janë duke lundruar dhe do të vazhdojnë rrugën e tyre pa problem. Luan Kapgjiu shkruan, mirëmëngjes Andi, thot, peshtim dhe në kapen shumë kollaj, se 140 copë, thot, i ka të mbyllur në parlament dhe të tjerët vinë mbas. Baftjar Bardoshi shkruan, për mendimin tim, thot, nuk po goditet korrupsioni, përderisa merret me ish, thot, po duhet merret me pushtetarët aktual në qeverisje. Gjemi Neziri komenton, mirëmëngjes Andi, thot, këto të arrestuarit janë sardele, ku janë peshqit e mëdhenj, thot, apo është loj e këtyre. Ben Laca i komenton, mirëmëngjes Andi, thot, po nuk arrestuar Salio, Edi, Liri dhe të mëdhatë tjerë, thot, ky vend nuk bëhet. Okej, do të marrim tjetër opinion në studio. Përshëndetje. Mirëmëngjes Andi. Mirëmëngjes, mirë se vjen program, cili është mendimi juaj? Po, timi, e lekë gjithë, po mjedh edhe këtu ka filluar korrupsioni të kjo. Pse? Në para i luja është to për igur. Luja? Eh? Ka igur. A, ba, që në shpëtoj dhe i.
Po? Një gjë e dyta, zoti Rama, mos rrinë gjëra bas dina për rrëzët. Sepse na për bashkit majnë gangsterat forë që për që duhet e gangsterat dhe mund duhet më rrëzë balë punë këtë bashkijet e ajmë dhe mu dhe si gangsterat. Për që ajmë majnë do, gjithë deputatët dhe gjithë stave këtë majnë gangsterat dhe jetë këtë dhe të dhe jam muska tjetër. Po? Që bëtë këshu më dhe. Valla të atë më rrëzë punës më rrëzë dhe u kërë me të rrëzë në të isa valla përshët dhe sa së vrëzë me njëri tjetër. E qarë. Qo kjo punë më burë, ure, zoti nama të bëjë këta të nëshin s'ka për të marrë vëtë ma. Se dhe një dhije thë të e falë a vrafet nuk në e fali. Që se e fali pëdaj. Okej. Se një në e futi kjo se e fali. Mirë, dakord, të falenderoj telefonatën, të ke mundësi të marrë një tjetër opinion lidhje me temën e ditës. Përshëndetje. Përshëndetje. Cili është mendimi juaj? Mendimi jo, në është shofat. Unë jam ataj partizë mbaratike, ha? Po. Ta do në qeverin të punoj opozita, më të meta pakën rëmë kërëkën. Ta na qeverin për tani është shtetë. Tani është të po shtetë i Tirana. Ta do në e Tirana të punojnë. Këto arestimi dhe djeshme, i konsideron diçka pozitive që po goditet krimi korupcioni, apo... Pozitive dhe shumë pozitive. Po godet hipoteket, po godet mashtrimet, po godet korupcionin. Ta na e të punoj. Me qërë? Kriminalisi shqiptare. Presidenti si Mojësiu, kriminalisi si Edirama, s'ka përtar një e Shqipëri. Ta le në qeverin të punoj. Ja venë kishin kokës popri. Tja bi votën prapë. Ta duhëm ne, nuk duhëm gërdece, nuk duhëm... E, kuptoj. Okej, mirë, të falenderoj për telefonatën. Dhe dinë se në këto momente në fakt është koha që të lëm pak për gjitha qasë të komunikimet së bashku, sepse është momenti që të shojmë pak trafikun këtu në krye qytet, emisërish ditë e hënë, dhe përshëndetem me Eldin e Radio Taxi Lux. Eldi, mirëmëngjes, e hëna në fakt që ndoshtë është dita me ngarkuar, Erdi sërish të përshëndes, të rojnë njaftë mbarë. Mirëmëngjes Andi, përshëndetje gjithëve dhe urimi edhe nga Radio Taxi Lux vjen për gjithë qytetarët pra një fillim jave sa më i mbarë për gjithë. Por Andi, nuk kemi çeri për trafiku sepse aktualisht është situatë pak e ndërlikuar. Këtë gjendje kemi gjithmonë ditë hënave, por zakonisht ndodh më i përqendruar trafiku është në akset kryesore. Unë me vendodhje jam tek Sheshi Wilson, po? Me drejtim digën e liçenit, shikojmë që këtu është e bllokuar. Me drejtim digën e liçenit. Po. Këtu është e bllokuar situata Andi, këtu është trafik i rënduar. E shikojmë dhe qartë me kamerën live në rrugën dëshmorë të Katëshkurtit, shikojmë që krau i djathtë është i ngarkuar. Të paktën duhet shumë kohë t'i afrohesh pjesës digës liçenit, por dhe shikojmë me krau në majt që duhet itinerari gjatë trafikut duke u tuar që nga diga liçenit drejt sheshit Wilson. Ndërkohë Andi, mund të kalojmë në traksit kryesore, një përmbledhje, një fillim jave i vrrullshëm për traksit kryesore. Me rrugën e Elbasanit do ta fillojmë fillim, është një aks kryesor problematik, duke mos përjashtuar Andi, zakonisht ditë hënave ndodh që këto pozicione të terminaleve të kenë bllokim dhe situatë të vështirë trafiku. Siç është terminali pranë Fakultetit Ekonomik, edhe ai normalisht sjell vështirësi drejt aksit kryesor dhe terminali pranë Sheshit Çiponja, të gjithë to andi sjellin pavarësisht sepse shumica e studentëve mund të kenë ardhur dhe mbrëm, dhe zakonisht ndodh që të vinë ditën e diel studentët, por ka dhe studentë që vinë me linjat e autobusave të rrethëve në këtë orar që vështirësi. Edhe po shohim edhe zonën tek Sheshi Çiponja, edhe aty ka goxha trafik. Andi, më dhem, kam një informacion të pak dhe nështë 1.5 km në distanca që vjen nga autostrada drejt Sheshi Çiponja. Ka ngarkes pjesa që afrohet zonës Laprakës, drejt e kryzimi rrugës Lord Baron është e blokuar situata. Pjesa tjetër që afrohet rreth rrotullimit Zoguzi ka më shumë qarkullim, por dhe aty sa vjen e shtohet i testeti i trafikut, e vetë aty pëthuaj se po vjen edhe po rëndohet. E njëta gjendje është dhe tek rruga Kavajës, po? Fiksojmë orari
më problematik në këtë momente është Teodor Keko, që është për mendimin tim është jashtë kontrollit, është me situata të bllokuara, të tre semaforët janë jashtë kontrollit, duke lëvizur në krahun e djathtë nga sheshi nga pjesa e pallatit me shigjeta drejt sheshit Shqiponia, ka ngarkesë të plot, bllokim trafiku. Është shumë e vështirë lëvizjen edhe në këtë pjesë. Ndërkohë Unaza pak më ndryshe ka pozitive lëvizja në shumë pjesë të Unazës, mund të të paktën mbi 2 kilometra ka fluks të rënduar trafiku kryqëzimi Don Boskos farmacia 10 dhe 1.5 kilometër krahu tjetër i Unazës, shumë e rëndësishme, nga Ministria e Jashtme ka trafik të rënduar dhe kryqëzimi rrugës. Momentalisht jemi në pamje tek Don Bosko, aty është një dashë situatë nga zona tek ish stacioni i trenit për ndritim të rreth rrotullimit Zoguzi, thuaj se është bllokuar. Po andi, rruga si Vogësh është arteria më problematike për pjesën e lindjes së Tiranës që zbret gjithmonë nëpërmjet Unazës drejt aksit kryesor drejt rrugës Drita Noxha. Ka gjithmonë problematik në mëngjes, ka më shumë përqendruar mjetet që udhtojnë jashtë Tiranës, sepse ndjekin gjithmonë itinerarin e rrugës si Vogëshi për të dalë tek rrotullimi Zoguzi dhe për të vazhduar më tej autostradën, dhe normalisht janë pika të nxehta që kanë situata të vështira trafiku. Pra kemi një mëngjes andi të zhurmshëm. Në kryqëzimet e tjera Eldin nuk është se kanë një problematikë të madhe siç janë tek to që ne i shohim shpesh, sepse këto janë ato më problematike, pra le të themi mund të ketë një qarkullim normal. Andi bëhet fjalë vetëm për aksit kryesore. Ngërçi ditëve të ëna është ka përqendrim të mjeteve të rrethëve drejt Tiranës dhe normalisht të gjitha mjetet e transportit, jo vetëm veturat, Andri, po mikrobuzat, autobuzat, tonazhi rënd, të gjithë kanë lidhjet me kryeqytetin. Edhe një informacion tjetër, është janë përfunduar punimet për segmentin Fushë-Kruj Vor, sepse ka qenë shumë e bllokuar dhe gjithmonë problematika sjell lëvizja drejt aeroportit. Për momentin do ketë hapësirë pa probleme pa gjithmonë në itinerarin e lëvizjes Tiranë aeroport, sepse është hapur lëvizja Fushë-Kruj Vor dhe është riasfaltuar dhe i ka dhënë jashtë mase pozitivitet gjithë zonës për lëvizje pa trafik në shumë akse kryesore. E kuptoj. Eli, dhe së fundi ndoshta dhe si me batut në fakt, parashikohet që të bien rreshje shiu. Ndodhë që kur ka rreshje shiu, trafiku është më i rënduar. Nuk e di, na pret një javë apo drejtuesit e mjeteve i pret një javë edhe më problematike? Po andi, pritet një javë shumë problematike, përveç faktit që normalisht në rrashtin e shiut të gjithë qytetarët i përdorin mjetet, mundësisht mund të ketë familje me dy mjete në qarkullim, por e rëndësishme është që modi keq krijon kaos dhe trafik në kryeqytet, sepse edhe ka edhe mos prezencë të efektive policisë gore në kryqëzime ku mund të ketë rreshtje shiu ose bllokime me ujëra, besoj dhe kjo do japi bllokim akoma më shumë trafikut. Eldit, falenderoj shumë për këtë komunikim të parë për ditën e sotme dhe për këtë javë. Do të rishihemi rreth orës 8:35 me Eldin e Radio Taxi Lux. Shkëputemi pak publicitet, rikthehemi më njëherë drejt për drejt pas pak. Kjo është tema që trajtojmë në ditën e sotme, në fakt, arrestimet e bujshme, nëse mundi cilësojmë kështu, apo goditët krimit dhe korrupsionin në nivele të larta. Do të vijoj të marr tëra mendime dhe telefonata në studio, komentoni dhe në Facebook. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Alo, mirëmëngjes. Ju gjithë shumë mirë, cilë është opinioni juaj? Zoti gazetar, një vërejtje në radhë parë për ty. Pa tjetër. Për zgjatjen e telefonatave të plesh pensionista, i mban nga gjysore, ti thua mbyll ai se mbyll telefonin, dhe ne duam të flasim ti llafe ti themi. S'ke faj, s'ke faj. Unë me atë zotrinu dorzova, i thash, s'ke faj. Shumë dakor. Zoti gazetar, po. Kjo operacion i mbrashëm, mund duket si operacionin në Nikel të Kruis që dështojnë. Ku në qënë 200 forca policie, 200 mikrobuza, 4-5 blinda, dhe ato more 3-4 vetë dhirë shumë nese. Po kisho është dërshi jakë dhe ndurës. Për dhe i sa, ministrin më brejshëm, apo të dojë përgjimë policijës dhe mes ministra tha që ne do të bëjmë operacion bandave. Po si u dëftohet bandave, zoti gazetar, që ne do të bëjmë operacion. Edhe ato hikin ka sytë kamë. Shumë falem dhejtë ka së kisha. Operacioni është i dështumë për mu, për mendimin tim. Ok, dakor, kjo është mendimi juaj, të falenderoj për telefonatën, të përshëndes, të marrin tjetër opinion, mirë mëngjesi. Ulni pak zërin televizorit dhe ju dëgjoj. Përshëndetje. Përshëndetje, cili është mendimi juaj, kam është pyetje ndoshta edhe fleshin informativ. Përshëndetje, përshëndetje, përshëndetje shumë, këtë parafolsin e para një, e dyta,
e dyta foli një në emnit të Partisë Demokratike, një demokrat, unë jam Partisë Demokratike, unë në dirama të bua shtet, a kuptën shajnë të mua bede, mërë, shajnë të mua bede. Dhe e treta është që këto janë show, a kuptën, ma mërë menja mu, a kuptën, janë show televiziv, show anej, show kënej. Pse, po mërë një shemull, për Lulzim Berishën. Po. Pse më kërku Lulzim Berishën, më kërku Vangjel Dagon? Se aja është e ka mërë në bje saj. A i s'ka faj Lulzim Berishën, ka faj Vangjel Dagon. Pse më shku ke Lulzim Berishën, më shku a kërën, kja show. Po, edhe, oke, të falendroj, edhe Balilin, fakt... Tjeta, kjena e muhabet tjetër. Nuk është kapur edhe Balilin. Oke, të përshëndes, që të marë obinonin e radhës. Mirë më gjesi. Mirë më gjesi. Ju të gjërë shumë mirë, cilë është mendimi juaj? Po, tani, themi peshqit e mëdhenjë, po, unë mendoj që... Jo, varet si cilësoni, këto në fakt mund të quaj që arrestimet të bushme janë, po, varet si cilësoni. Po, në terminologi, fjalla peshqit do të thotë të jesh pa mëndë, dhe të jesh i dobet. Këtu nuk bëhet fjalë për peshë, zodiali, këtu bëhet fjalë për peshë kaqetë. Do li vëshoni gjëra, vëshoni tema, se dhe këtë tiri shmejtë. Jo, ne huazuam atë shprejnë që e kemi tonën, por që na e tha ambasadori Amerikan. Që shprejnë ambasadorit Amerikan, po aji ambasadori Amerikan. Shprejnë, është e jona, po aji na e tha, i ne përmëndë. Jo, ishte prodhim falsa, i ke prodhim kines. Nuk që i prodhuar në Amerikaj. Aji që prodhim Amerikan, po me patent kines, e ke parasysht. Ah, bravo. Tamim, për shkacien të më dhejnë, normalisht janë figurat kryesore qeverisë, jo politike. Në gjithë kohërë, fillojmë që nga shiti Telekomit Fatos Nano, është kumas, e shiti sa gjysme vlerës Leo Messi në atë kohë, që bënde 1 miliard dhe shiti 80 milionit atë turkut. Këtu fillon arestimi parë. Arestimi dytë, fillon me skanin, me rapi skanin, e cila fiton 200 milion euro për 20 vjetë, për 30 vjetë, dhe një qytetar shqiptare blerë për 4 euro. Janë të pastrafare këto. Arestimi dytë, këjë zëndjën dhe nga më të rëndësishmit. Arestimi tretë, fillojnë partnetet privat me këtët famshin, me kryeministri shumë të ndritur thonë, që kemi sotë. Me vjetra koncesione, të gjitha falco, të gjitha të shqitura, të gjitha me një korupcion të jashtë zakonshëm, që nga që kapi, që nga por e nga gjitha. Nga gjitha partnetet privat është të mërshme, dhe nga këto rrugët gjithë tani me partnetet, dhe në bank marin lekët me 3%, dhe është të jonë vjetë me 8%, që këtu është i vjedhi masive e miliona eurove, ashtu e bideu rrugët e ti, po dhe minë bankë, marëm 250 milion euro për rrugët së tumanë kasha, me 3%, e dhira mëna jebe 8%, dhe fitojnë 5% që nga 210 milion euro, fitojnë 10 milion euro nëzo. Si këto arrestime, mund të cilësonë si një pik njësje për goditjen e korupcionit nivellet larda? Revolucioni ha bitje dhe të, ti e di shumë e këtë gjë. Këto janë gjëra shumë të vogla, më një drejtor burgjeshër, nuk mund të quash një peshtë të masë, ose ishtë deputete. Këta janë njërës që e kanë marruar misionin, dhe për të justifikuar para Europës, do bëjmë këtë. Me gjitha të nuk është keqë. Me gjitha të nuk është keqë. Jo, edhe grupet kriminale, a i shiakut, apo përësise Balilin nuk e ka vëndot. Kur të vërtetojnë, ka ato kur të vërtetojnë. Se ata janë me prona, me hotele, me gjitha, vërtetohu njerë, gjdo akuz duhet vërtetohet nga prokuria dhe t'japi vendimin gjukata. Ne flasim me këtë që ndodhë momentalisht. Ore, unë të flasë t'i për ministra, unë të flasë t'i për kërë ministra, unë të flasë t'i këta janë peshte mëdhenjë, ta e për shkatrojnë vëndin. Hamë kuptor, ministri ekonomisë, ministri financave, po të ketë arrestime vësa shkala, të ketë kërëtar parlamenti, të ketë kërëministra, atërë mund temi që me gjithë me këvën dhe vidi qka. Dësa me drejtor bujësh, me polica, e me këshu ordinerë që për drogën, 4 bota këshu, është e bujshu bota, dhe jam të sistemin këdo, nuk ishë mangë dhëtë. Iku e i avdyli, do vi unë, do vi shtinë, e këpëtona, dikush e da bëjët punë drogën, e këpëtona, nuk janë gjëra këto, këta janë dhëtë. Pra dhe po them që këtu janë peshte më dhëjë, koncesione, gjitha. Të përshëndes, të falenderoj telefonatën. Ndue Jaku, i cili në ndjek nga Italia, në faktu se në shkrua nga Italia, thot, zotë janë, thot, mirë mëgjes, me qënë se mjebet rastit ju shkrua, i thot, do ju them një gjërë si pas opinunit tim, thot, them se këta njërës që janë në pushtet, duhet gjithë të zhduken me themel, sepse, kur shtëpia është e vjetër, thot, ti e shembë me themel dhe ndërton një të re më të bugur, pra ndaj duhet zhduken gjithë qeveritaret. Fidi në gjipi komenton, këto se në arrestime, thot, duhet lidhen me zingjirë shkaktarët e shkatrimit Shqipëris, adha që përnë firmat piramidale, gërdecin, hajduti miljardave të rrugës së kombit, vrasësit e 21-ari, duhet lidhur koge këmë të ata politikanë që u futu në politikë me qërapet grisura dhe tani nuk din
se në sa banka i kanë miliardat e parave. Mirëmëngjes. Yes. Të dëgjoj cili është mendimi juaj. Mirëmëngjes. Urime për emisionin. Po, ju dëgjoj, faleminderit. Dhe përgëzoj në iniciativën që ka marrë drejtë për prestimin e këtyre. Po, them se mos të shpejtojmë sepse edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës do ta bëjnë punën e tyre, po e ndihmojnë Shqipërinë. Do ta pastrojnë Shqipërinë nga këto këqia që kanë bërë 1991 edhe këtë. Po i them drejtësisë, mos të tundet, mos këtë frikë. Të fillojnë arrestimet. A u dridhur dora dhe qertikur nga 91 këtej. Ku kanë marrë toka, prona, gjishi për jeshtë bërë cot. Po? Shikojni njëzit, që janë njëzit e ndeshëm, njëzit a dhe zhe që nuk gjenë do të asë punë, dhe nuk e shikojnë drejt në sy. E qartë, okej. Okay. Mirë, të falenderoj telefonatën, nga qyteti Beratit në Mosgaboj që vindë këtë komunikim, përshëndes, presit e dhe opinion, mirë mëgjesi. Mirë mëgjesi. Ju gjë shumë mirë, cili është mendimi juaj? Mendimi im është, në qoftë se do vazhdohet kështu, do vesh shumë mirë, po, duhet ta fillojnë që në firma piramidale, rrushqin e shtetit, 21 janarin, gërdecin, rrugën e kombit, ka shumë gjëra për të ndalër në sheshtë të Shqipërisë. Ka shumë gjëra që duhet të sekuestrohen dhe ato leqë sekuestrohen të ndërtojnë palate për fukarejnë të apin vënd e pune. Edhe sa për ata paraforsit që dalin aty e flasin, o njerës, o milet, a kuptoni ju se ku ka rritur shteti 28. E nuk e kanë fajnë ka fundit, fajnë njësi nga fillimi. Është njësru mbrapshë dhe po vazhdojnë mbrapshë. E kutej. Mirë, të falenderoj për telefonatën, s'kemi më kohë për të pritur tjera mendime. Shkurtimisht, Baftiar Bardoshi shkruan në Facebook. Për mendimin tim thotë nuk po goditet korrupsioni, përderisa merren me ishtot, por duhet merren me pushtetarët aktual në qeverisje. Këtë diskutojmë gjatë ditës sot me pra arrestime të bushme, nëse mund të diskutojmë ato të djeshmet, a mendoni se po goditet krimi dhe korrupsioni në nivelet larta dhe çfarë mund ndodh janë apo jo peshqit më dhenjë ata që u arrestuan? Morëm opinionet shumë ta në përmjet telefonit, komunikime dhe komente në Facebook. Na me këtu së bashku, pas sëpsirës publicitare, gjeni edhe njërë ty ose orët gazetave. Rëthorës 8.35, dhjemi me Eldin e Radio Taxi Lux për të par pak trafikun në kryë qytet, dhe rëtë e mërë da kofshim.